Urimet nga presidenti dhe kryeministri për Kurban Bajramin. Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka uruar të gjithë besimtarët musliman me rastin e festës së Kurban Bajramit. Kreu i shtetit kërkoi që në këto momente duhet jemi më pranë atyre që kanë mundësi. Përzemërsisht i uroi Kurban Bajramin besimtarëve musliman shqiptar. Kurban Bajrami bart mesazhin e sakrificës sublime duke mundur egoizmin, zemërimin dhe lakmin. Kurban Bajrami është akt arsye të vullneti me anë të cilit ne kuptojmë madhështinë e mesazhit hyjnor dhe përpiqemi të përmbushim rolin ton për të bërë të mira dhe për të gjendur pranë atyre që nuk kanë mundësi. Vetëm ky reflektim i gjithë secilit bën të mundur një shoqëri më të mirë e më të drejtë, shkruan Begaj, teksa kryeministri Edi Rama ka zgjedhur një foto për të uruar të gjithë muslimanët në ditën e tyre të festës.